Zonja dhe zotërim, përshëndetje, mirë se po takohemi në Imazhi, emisionin e pasdites në Radio Televizionin e Kosovës. Në pjesën e parë sot do të flasim për sfidat e procesit zgjedhor, të cilat nuk kanë qenë të pakta pasi që, siç e pamë edhe sot, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi që në numër relativisht i madh i kutive të votimit të shkojnë në rinumërim, gjë që shtyn certifikimin e rezultateve për asamblejën e për kuvendet komunale. Kjo është tema e parë e debatit në pjesën e parë të Imazhit, kurse në pjesën e dytë i ftuar është ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar, zoti Ruario Kanëll, dhe dy bursiste që kanë fituar bursë për të studiuar për të kryer master në Angli. Prezantoj mysafirët e pjesës së parë. Me mua është zoti Burim Ahmeta nga Qendra e Numërimit të Rezultateve, koordinator. Mirëseve. Dhe janë dy anëtarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Adnan Rustemi dhe Binak Disha. Mirëseve. Zoti Ahmeta, nisim me juve sepse tash në këto momente QNR-ja ka punën më të madhe. Sot vendosën anëtarët e KQZ-s që të shkojnë, nëse nuk gabojmë, 1/3 e kutive të votimit të vendvotimeve në rinumërim. Është fjala për vendvotimet të cilat kanë të bëjnë për kuvendin komunal, pra janë kryesisht probleme ato të cilat nuk kanë mundur të procesohen si të rregullta, pra formularet e rezultateve janë ato të cilat gjenerohen nga qendra e numërimit të rezultateve, pra dhënat të cilat janë shënuar në ata formularët e rezultateve nga anëtarët e Këshillit të vendvotimit, pa ato dhëna gjenerohen dhe bën rezultatet përfundimtare nga QNR-ja. Mirë, por në këtë rast që kemi të bëjmë me kandidatët për asamble komunale, një numër i konsiderueshëm i vendvotimeve nuk kanë mundur të procesohen si të rregullta për shkak se një pjesë të madhe të rasteve ka tejkalim vota, që do të thotë që ka më shumë vota për kandidat se sa vetë subjekti, ose në raste të caktuara ka edhe raste kur kandidati vetë ka më shumë vota se sa vetë subjekti. Mirë, po kemi edhe raste të tjera kur subjektet kanë vota dhe kandidatet kanë 0 vota, pra nuk është shënuar saktë vota e qytetarit dhe pra nuk ka reflektuar në formularët të rezultateve. Ose kemi rastet kur kandidatet nuk kanë vota dhe subjektet kanë vota. Pra këtu janë kryesisht ato raste të cilat nuk kanë mundur të procesohen të rregullta dhe nga auditimi që bëhet në QNR, pra në bazë të auditimit që bëjmë gjithë atyre formularëve të rezultateve, pra kemi gjetur këto dhëna pra në bazë të dhënave që janë në formularët të rezultateve, po të cilat kryesisht kanë të bëjnë me votat e kandidatëve. Dhe si fenomen, po na përcjellet zgjedhje pas zgjedhjesh. Si fenomen është shumë dukuri e shtuar që nuk e di pse ndodh, mirë po sidoqoftë kemi një numër shumë të madh kësaj radhe. Janë mes diku rreth 690 vendvotime të cilat duhet të rinumërohen dhe sigurisht që është numër shumë i madh në aspektin. Ndërsa me votat e subjekte nuk kemi pasur ndonjë mos përputhje të madhe, kryesisht problemet janë vetëm tek votat e kandidatëve dhe mos shënimi i saktë i këtyre votave. Zoti Rustemi, sfidë e vazhdueshme kjo, për cilën po flasim, rinumërimi i kutive të votimit, po është një kjo, po e themi kushtimisht, një luftë brenda llojit, me që po flasim për vota për kandidat. Është vërtet në radhë parë që nga procesi në proces ne po përballemi me kuti të shumta që po shkojnë në rinumërim, diku me vendim të KQZ-s si rezultati mos përputhjeve që konstatohen në QNR, e diku tjetër si rezultati i ankesave. Unë mendoj që duhet të presmi rezultatin final nga rinumërimet që bëhen në QNR dhe për të parë edhe shkaqet edhe motivet e këtyre mospërputhjeve, madje në mbledhjen e sotme kam kërkuar në veçantë dhe në mënyrë konkrete nga koordinatori i QNR-s që në fund të këtij procesit na sjell listën e komisionerëve të këtyre vendvotimeve dhe po ashtu na sjell gjetjet si rezultati i mospërputhjeve. Nuk mendoj që bëhet fjalë në të gjitha rastet për luftë brenda llojit, do ta shohim në një kontekst do ta shohim në kontekst më të gjerë çështëve të gjithë procesin, do ta shohim edhe në kontekst të modelit që kemi për numërimet e votave në vendvotim, do ta shohim edhe në kontekst të komplet ditës së zgjedhjeve që janë të njëjtit komisionerë që fillojnë angazhimin e tyre që në ora 6 të mëngjesit dhe dita e zgjedhjeve është edhe intensive edhe kërkon përqendrim, ndërkohë numërimi bëhet nga të njëjtit komisionerë në pjesën e fundit ditës dhe kjo vjen
përveç rasteve të keqpërdorimit, ka shumë raste dhe që shihet që janë edhe gabime aritmetike që vjen edhe si rezultati i lodhjes së komisionerëve, mos përqendrimit të mjaftueshëm, por pse jo dhe trajnimit jo adekuat, sepse procedurat janë goxha të ndërlikuara dhe shpesh herë nuk është shumë i lehtë të plotësimi i formularit. Po këtu nuk përjashtohet asnjë rast që nga gabimet e paqëllimta deri tek plotësimet e qëllimta për të favorizuar një kandidat apo tjetër. Është vërtet kjo, por ne duhet çka është vërtet, domethënë është që duhet ta nxjerrim si mësim, si shoqëni dhe si shtet, por edhe si institucione që ta adresojmë këtë segment të procesit zgjedhor, edhe për shkak të integritetit dhe besueshmërisë, por edhe për shkak të efikasitetit në përmbyllje të procesit, kostos financiare të komplet procesit e kështu me radhë. Dhe visha, nëse themi që dita votimit dhe organizimi i gjithë procesit zgjedhor po lavdohet, po shkon mirë, po na dalin sfida të tjera të cilat po na përstritën, a është kjo një sfidë që nuk duhet të ishte në fakt sfidë për KQZ-n? Ne organizojmë, zgjedhjet lokale organizohen edhe për kryetar komunash edhe për asambli. Duhet me bë qartë se për kryetar komunash ne kemi jep rezultatin përfundimtar dje dhe sot kemi vetëm 4 ankesa të ushtuar në panelin zgjedhor. Ndërsa për asambli kemi një numër që është afërsisht 1/3 ose afër 700 kuti të cilat shkojnë në rinumërim dhe është shumë e vërtetë se është nevoja imediate, pashmangshme që të kemë një reformë, sidomos nëse nuk mund ta quajmë reformë në procesin zgjedhor, do të në reformë në pjesën e numërimit të këtyre fletvotimeve, qoftë të konceptit të krijimit të qendrave komunale, që të krijohen qendra komunale për secilin komunë të numërimit, qoftë konceptit të qendrave regionale, të cilat do të bëhet numërimi i votave, do të thonë në vend votim të janë të angazhuar anëtarët të këshillave vend votim që janë vetëm për ditën e zgjedhjeve për procesin zgjedhor dhe tjerë anëtarët të këshillave vend votimit janë në këto qendrat e numërimit, të cilat do të merren me pjesën e numërimit. Është shumë e vërtetë që është dha nane se është dita shumë intensive, këta njerëz shkojnë 5 mëngjes vend votime. Është edhe lodhja, arsye që mund ndodhte, është e pashmangshme se 16 torë vend votim. Mirë po, nëse na e arrim që të bëjmë këto, atër kemi edhe ka avancuar teknologjia e numërimit të fletvotime, ku kem shumë shembuj në pushtete edhe të rajonit ku fletvotimi skanohet dhe me njerë transformohet edhe të epet pamje edhe në monitor të madh dhe është qartë edhe për vëzhgues shihet se për cilët subjekt ju ka besimi dhe cilët kandidat minimizohet në maksimum, do të thonë, mundësi jakjes përdorimit. Por duke marrë parasysh janë diku 700 kuti që kanë shkuar në rinumërim. Po flasim për njerëz të partive politike që e kanë bërë atë punë. Gabimet, kemi folur edhe në zgjedhjet e kaluara se lufta brenda llojit është goxha e mundimshme dhe goxha e dhimbshme për ata që kanë kaluar në zgjedhje. Është e vërtetë që kjo ka ndodhur për shkak të anëtarëve të këshillave të votimit, domethënë, edhe nuk mund ta mshefim këto, por nuk mund të dimë derisa nuk e kemi një pasqyrë të qartë për qendrës në numërimit të rezultateve, nuk mund të dimë shkaqet se cilat janë ato që e kanë deri në këtë numër të madh vend votimi në rinumërim. Domethënë duhet të presim një pasqyrë për qendrës në numërimit të rezultateve, është e vërtetë se ne ata njerëz të cilët janë anëtarë të këshillave vend votimi që janë të angazhuar në ditën e votimit, të cilët nuk e kanë kryer punën ashtu siç është pra pa me përgjegjësitë e tyre, ne do t'i japim listën e tyre varësisht për shkeleve, do të japim listën e tyre në prokurori dhe prokuroria do të thotë që do ta kryejë punën e vet për të gjithë ata të cilët kanë pas qëllim që ta devijojnë besimin. Shkeljet që evidentohen nga rinumërimi do të procesohen nëse ka bazë për prokurorinë apo? Po. Mbase është më rëndësishme kështu pak me prezantuar edhe komplet se jo të gjitha vendvotimet domethënë kanë natyrën e njëjtë të mos përputhjeve dhe nuk po i morë për bazë raportimin që ka bërë QNR-ja sot shihet që në shumë raste subjekte politike kanë vota ndërsa kandidatët nuk kanë fare vota, që nuk bëhet fjalë si të themi për shtim të votave, bëhet fjalë për mos vendosje të votave. Pastaj ka shumë raste që bëhet fjalë për mos përputhje vetëm deri tek një votë mes të gjithë kandidatëve të një subjekti politik me totalin e votave që ka ai subjekt politik. Ndërkohë ka edhe raste më ekstreme. Natyrisht QNR-ja duhet na sjell këtë raport që të shihë mos përputhjet dhe raste që konsiderohen që ose vlerësohen që janë, si të themi, plotësime të qëllimta, natyrisht duhet të adresohen në prokurori dhe prokuroria duhet ta bëjë punën e vet në këtë drejtim. Si kuptohet që janë të qëllimta? Si të kuptohet? A mund të kuptohet, zoti Ahmedaj? Kjo faza e parë e auditimit pra është faza e procesimit normal të
formularëve të rezultateve. Pra, rrjedha normale e tyre dhe stafi në qendrat e numërimit është i obliguar dhonat ashtu si janë të plotësohen në formularët të rezultateve. Pra, është një numër i madh i vendvotimeve që nuk kanë mundur të kalojnë auditimin për shkak se ka vota më shumë se sa subjekte apo çështje, pra këto janë natyrat e probleme. Me pastaj do të bëhet rinumërimi i gjitha këtyre vendvotimeve, që sigurisht që do të bëhet rinumërimi në qendrën e numërimit dhe rezultateve me prezencë të vëzhguesve të gjitha subjekteve politike dhe organizata tjera që janë të interesuar me vëzhgu këtë proces, dhe pastaj do të nxjerret gjendja faktike, do të thonë krijohen formular të ri të rezultateve nga gjendja faktike ajo çfarë është në kutitë votimit. A ka mundësi të kuptohet nëse ka pas qëllimisht deformim të rezultatit? Pas këtij procesi do të i bëjmë krahasimet rezultatet çfarë kanë qenë, do të thonë para auditimit çfarë kanë qenë rezultatet, pra që nuk kanë mund të kalojnë auditimin, dhe do t'i krahasojmë me rezultatet të cilat dalin mas rinumërimit dhe që është thanë edhe anëtarët e KQZ-s më herët që do të shohim edhe shkallën e shkeljeve, dhe nëse shkolla është shumë e madhe, sigurisht që ndoshta mund të jetë e qëllimshme ose pa qëllimshme, po do të merret një nivel ose një kriter se aty ku mospërputhja është shumë e madhe, atëherë sigurisht që këto raste do të evidentohen edhe do të përcjellen, do të raportohen te KQZ-ja dhe pastaj KQZ-ja do të përcjell matutje. Sa kohë duhet që të rinumëroni këto kuti që u vendos sot të shkojnë në mendim? Qendra e numërimit dhe rezultatet do të punojnë në 2 ndrime, pra nga ndrimet nga teturës, do të thonë pa ndërprerje dhe do të punojmë me intensitet gjatë gjithë ditës, që sipas disa parallogarive paraprake që i kemi bërë, mendojmë se diku mes 7 ose 8 ditë do të mund ta përmbyllim këtë proces të rinumërimit. Ndoshta mund të merr edhe më shumë, mirë po pavarësisht aty 7 ditë do të jetë komplet java me rinumërime. Po, dhe nuk do të jeni edhe aq komod në punën tuaj derisa nuk ka certifikim të rezultateve, duke marrë parasysh se po përgatiteni për ballotazhin. Sa do të mund të jetë kjo sfidë brenda KQZ-s që do të përgatitje dura për ballotazhin në 19 nëntorit të vishit? Po ne kemi një plan operacional për rundën e dytë dhe ne atij plani i përmbajmë, domethënë krahas angazhimeve tona në njëjtën kohë edhe për angazhohemi që të organizojmë edhe rundën e dytë për kryetar komunash që do të jetë më 19 nëntor. Është sfidë do të jetë për shkak se paralelisht do t'i kemi dy procese, domethënë edhe procesin e organizimit zgjedhjeve për rundën e dytë, po edhe mbikëqyrjen e rinumërimit dhe gjithë asaj çapo ndodh në qendrën e numërimit të rezultateve, po KQZ-ja është e gatshme, ka staf mjaftueshëm, domethënë qendra e numërimit të rezultateve dhe personalisht zoti Ahmeti meriton një falënderim veçantë për angazhimin që bëjnë ta njerëz dhe punën e palashme, dhe edhe nëse dikush ka pas tendencë ta devijojë besimin e qytetarëve, ne me vendimin e sotëm që t'i çojmë në rinumërim kemi thonë se nuk do ta lëjmë asnjë shkelje eventuale dhe gjithë ata të cilët kanë pas një qëllim të tillë kanë marrë përgjegjësi para institucioneve përgjegjëse. Pikërisht kjo isha duke dhënë të drejtimi. Do të shkojë vota aty ku qytetari ka vendosur që të votojë? Padyshim që KQZ-ja do të angazhohet dhe do të angazhohet që edhe përmes rinumërimeve, sado kohës që merr, sado do të thoya zvarritjes së rezultatit përfundimtar, sado kostos që ka, ne duhet të sigurohemi që çdo votues në mënyrën se si ka votuar të reflektohet dhe të përkthehet si vullneti i tij. Por si mësim që duhet ta nxjerrim, po e theksoj këtë, do të thonë që tani më ky model i numërimit të votave në vendvotime me këtë sistem domethënë është jo efikas. Domethënë ne po përballemi me rinumërime të vazhdueshme dhe kjo sado përpjekjes për me përmirësu kushtimisht gjatë rinumërimit dhe me reflektu vullnetin e saktë të votuesve ka ndikime negative në integritet të procesit zgjedhor. Kështu që ne duhet të adresojmë saktë, domethënë që numërimi i votave duhet të ndryshojë si model. Unë personalisht konsideroj që duhet të kemi numërim të përqendruar në nivel të qendrave komunale të numërimit, domethënë në procesi i votimit në vendvotim të përmbyllet nga atë njëjtit komisioner, ndërkohë pas mbylljes së votimit ekipe tjera të komisionerëve natyrisht me përbërje të njëjtë apo tjetër të bëjnë numërimin në një vend të përbashkët ku edhe transparenca është radikale, prania vëzhguese, përfaqësues subjekte politike, media e kështu me radhë. Edhe në këtë situatë ka pas një mundësi që personalisht e kam adresuar vazhdimisht që KQZ-ja e ka këtë mundësi edhe me ligj të angazhoj ekipe të veçanta të numërimit në vendvotim,
domethënë mos jenë të njëjtit njerëz që angazhohen gjatë ditës së votimit edhe në numërim. Natyrisht që KQZ e ka konsideruar me risk këtë angazhim deri bartjen e materialit, ndryshimin e këshillit të vendvotimit, por jam shumë i bindur që po të ishte ekip tjetër i numërimit të votave që do ta fillonte punën në ora 19 kur përfundon votimi, edhe për shkak të që është angazhimi vetëm i tyre, do të trajnoheshin vetëm për këtë aspekt. Kush i paguan nëse po flasim për kosto financiare? Ata komisionerë që nisin 5 mëngjes dhe vazhdojnë deri në 2-3 natës për të numëruar, për pa fillimisht procesin zgjedhor dhe për kush i paguan ata? Natyrisht KQZ-ja i paguan, s'ka asnjë dyshim, por ne si shpeshohëm edhe nga rinumrimet, ne në një mënyrë po i realizojmë dy fesh të njëjtin aktivitet. Nuk mund të nisi KQZ që jeni krejt pafaqshëm. Jo, natyrisht jo, për arsye sepse këtë duhet ta shohim edhe aspektin e trajnimit të komisionerëve. Domethënë, nuk thjesht un po e them, duhet presmi atë raportin përfundimtar që do den nga QNR-ja. A bëhet fjalë për gabime njerëzore, a bëhet fjalë për paftësi, a bëhet fjalë për kjo që të mos jenë njëjtit njerëz deri në fund procesit të vijë. Bashkim se kisha shumë nuk hyj këto është KQZ-ja. Emrimet vinë për partive politike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i aftëson, i përgatit profesionalisht anëtarët e këshillat vendvotimit dhe i paguën për angazhimin e tyre që e bojnë në ditën e zgjedhjeve dhe për ditët e trajnuese. Dhe për këta nuk po du me ikë përgjithësisë, mirë po nëse bëjmë krahasime me zgjedhjet lokale, numri i fletvotimeve të pavlefshme shumë më i vogël se sa në zgjedhjet lokale të 2013-s. Unë prapë nuk po gjykoj, po mendoj që duhet me prit raportin e QNR-s me po cilët janë ata shkaktarë që e kanë çu deri këtu. Po edhe pse unë mendoj që i bën mirë, ky rinumërim i bën mirë edhe integritetit në zgjedhje. Sepse kjo rinumërimi i auditon të gjitha shkeljet eventuale dhe e çet rezultatin ashtu qysh është adresuar nga votuesi. Ta më herët kemi vendvotime që shkojnë në rinumërim për shkak se subjekti politik për shembull ka 20 vota, ndërsa kandidat ka 21 votë. Dhe thotë është një votë në pyetje për shkak rinumërohet një kuti, një vendvotim. Unë për vete edhe kom përkrah dhe mbështes prapë edhe këtu po e them që është mirë, i bën mirë procesit integritetit. Ndërsa është shumë nevojë imediate që kjo mos ndodhë në Kosovë, shtetin tonë që të ketë rinumërim të votave në vendvotim. Domethënë të dohet procesi i votimit me procesin e numërimit. Duhet t'i gjojmë shembujt më të mirë, përveç riskut që thatë nani është edhe pjesa financiare. Ne duhet të organizojmë paralel dy par komisionerë të cilët kanë kosto të lartë financiare, ndërsa ne kemi një buxhet paraprakisht dëm i qeverisë së Kosovës, se sa do të jetë buxheti të cilën neve na vijnë për të organizuar zgjedhjet. Kosto financiare është vërtet që ka, po ne në një farë mënyrë po e paguajmë këtë kosto financiare, sepse po i bëjmë rinumërime. Po të bëj numërimi në vendvotim nga ekipe të ndryshme, nga komisionerë të trajnuar vetëm për numërim, nuk do të kishim kuti në rinumërim. Rrjedhimisht pavarësisht kostos, do të shpallim rezultatet përfundimtare shumë më parë, integriteti i procesit zgjedhor do të ishte shumë i lartë, por këtu ka disa shkaqe, nga tentimet për me deviju vullnetin e votuesve, gabimet njerëzore teknike si rezultat i lodhjes e angazhimit, deri tek trajnimi i dopt i këtyre komisionerëve ose niveli i tyre profesional që ka bërë që mos të jenë në gjendje ta. Këto trajnime kur bëhen zoti Rustemi, a ka në një rast ku një prej atyre që trajnohet për këtë çështje nuk e kalon këtë sfidë dhe nuk mund të jetë pjesë e procesit? Po tash çështja është kjo ndërlidhet edhe me numrin e madh të komisionerëve, që është e vërtetë, sepse mbase duhet ta marrim në konsiderat që këshillat e vendvotimeve mos kenë deri 8, 9 deri në 10 komisionerë. Duhet ta kufizojmë në 5 komisionerë, siç janë 5 përgjegjësi të përhershme në këshillat e vendvotimit, e ul numrin e komisionerëve, rrjedhësisht e bën më efikas trajnimin e tyre dhe un pajtohem plotësisht që nuk ishte dashur asnjë komisioner me u kalu si të themi në angazhim nëse nuk e ka përcen trajnimin e KQZ-s. Po KQZ-ja nuk kam rrinë me pas një program të tillë trajnimi që garantohet që secili vijus i ka përveçsuar njohurinë. Koxha problem serioz. Është problem, është e vërtetë. Koxha problem serioz. Është e vërtetë. Këtu duhet i rritim edhe kriteret profesionale të tyre që angazhohen. Edhe ata që trajnohen, edhe ata që trajnohen. Ka shumë faktorë, nuk janë Përbërja e këshillit vendvotimit e reflekton edhe përbërjen e anëtarëve të komisioneve komunale zgjedhore. Dhe ne i kemi disa komuna se kemi të pamundur që të angazhojmë 5 anëtarë të këshillave vendvotimit. Pse? Përgjegjësitë janë dome, është e vërtetë që janë 5 përgjegjësi kryesore të qendrat janë vendvotim.
Gjithmonë ka shpresë se ka pritje që të jetë një proces më i mirë. Unë mendoj që ky proces zgjedhor është i organizuar më mirë. Ta pe bazoj edhe në numrin e fletvotimeve që është shumë më i vogël i numri i fletvotimeve të pavlefshme. Po është deri tash nëse s'gaboj është 20 e diçka mijë, domethënë jo 30.000 tamam. Nuk do të mungut se kemi veç për kryetare, nuk i kemi për asambleun, pres që të ketë. Po sidoqoftë është shumë më i vogël. 30.000 nëse e krahasojmë me zgjedhjet e kaluara, mund të themi që janë më pak, dukshëm më pak. Po nuk mund të themi që janë pak. Jo, nuk do të thonë që nuk ka vetëm trajnimi pjesë e kësaj që ka ndodhur. Domethënë mund të edhe paralelisht ta njerëz që janë të pas parasysh se zgjedhjet në Kosovë organizohen me një ligj që sa vite dhe këta e kanë perfeksionuar mënyrën e numërimit të votave këta njerëz. Edhe e dinë ku janë ato problemet, lëshimet eventuale dhe për shfrytëzojnë rastin, po mundohen që të shfrytëzu këtë pjesë me barë besimin të dikush të mrena listë preferuar tyne. Do thonë edhe kjo pjesë nuk përjashtohet, atë se ata po marrin trajnime njëjtën kohë për dikujt tjetër se çysh me deviju besimin. Varet cila trajnime do të jenë më efikase këtë rast. Mirë, po ato lëshimet sigurisht që i evidentojmë, pra kjo është faza e parë e procesimit të rregullt dhe auditimi e ka të shpjeguar në bazë të atyre gjetave, në bazë të atyre rezultateve që janë të reflektuara, të pasqyruara në formular të rezultateve. Ku të hapet kutia, me siguri që situata do të dalë edhe më ndryshe, ndoshta në raste të caktuara edhe më ndryshe se sa që është nga raporti i auditimit, dhe atëherë do të bëhet edhe krahasimi i rezultateve që kanë qenë më herët dhe do të bëhet krahasimi dhe rezultateve të rinumërimit, edhe atëherë do të dihet niveli i parregullsive. Që nënkupton këtu edhe do ta dim pasi të kompletohet ky proces i rinumërimit, do ta dim edhe numrin e saktë të fletvotimeve të pavlefshme. Kështu që ndoshta është pak herë të flitet për numrin e fletvotimeve të pavlefshme, po sidoqoftë e kemi në rast shumë të mirë që do të shohim më pak apo më shumë. E kemi në rast nuk kemi asnjë indikacion deri tash se kemi fletvotime të pavlefshme. Do t'i shohim kur t'i shohim për kuvende komunale. Aty është fletvotimi për kuvende komunale, për asamblesë është më ndërlikuar. Kur po flasim për këto fletvotime të pavlefshme, atë ditë kur kam qenë ditën e zgjedhjeve, kur kam qenë në program, shumë njerëz më kanë shtuar sa duhet votuar për 5 kandidatë. Pikërisht për këtë po flas. Apo si duhet votohet, sepse nuk dinë se ka pas fushat të mjaftueshme se që kemi mundur të përcjellim të gjitha, sepse gjithë kanë marrë për bazë 11 qershorin voto për 5 kandidatë për deputet. Ne do ta shohim në raportin, por nuk i kemi. Kemi numrin e fletvotimit pavlefshme vetëm për kryetar komune, po mënyra e votimit për kryetar komune është shumë e thjeshtë dhe pritej që numri të jetë më i vogël, madje është i lartë. Nëse bëni pikërisht, supozojmë vetëm pak për kryetar komune votimi shumë i thjeshtë. Edhe ka pas 30.000, unë jam që 2 fishin spa e fund, kështu të themi, më spaku do të kemi 2 fishin e fletvotimit pavlefshme për kuvende komunale. Është e vërtet, dita e zgjedhjeve ka shku përgjithsisht e qetë me disa raportime sporadike, por në aspektin, si të themi, të përgjithshëm të procesit zgjedhor, ne kemi pas ngecje në informim dhe edukim të votuesve, edhe për shkak të disa pengesa dhe barierave të përzgjedhjes së kompanisë që kanë ndodhur anulimi disa hershme kontratave kështu me radhë. Për ju, si do të ishte më lehtë që ky proces të përfundojë pa pasur nevojë për rinumërim? Ndodh ajo që po thonë edhe anëtarët e KQZ-s që të tjerë njerëz të bëjnë numërimin, të tjerë njerëz të merret me votimin, apo të gjitha kutit me një vendim të bartën e QNR dhe aty të bëhet numërimi i votave? Koncentrimi në QNR është sfidë shumë e madhe që do të na duhet kohë shumë e madhe. Domethënë i kemi 700 vendvotime që duhet me rinumëruar dhe do të na merr 8 ditë kohë. Kështu që nëse koncentrohet gjithçka me rinumëruar ose me numëruar në QNR, atëherë do të duhen të paktën 30 ditë për me bërë numërimin e tyre. Ne përdor më pa dhe pak modele të vendeve ndryshme. Sigurisht, sepse ka tashmë mësime që mund të nxjerrin. Mirë, po a mund të ketë, e përmendet disa reforma zgjedhore do të ishte, a mund të ketë reformë parciale, a mund të ketë të tillë që të merret një vendim që të paktën për procesin e votimit dhe numërimit të votave të veprohet kështu tash. Kjo është në vullnetin politik reforma zgjedhore, besoj se të reflektuar te përbamja e KQZ-s gjitha subjektet politike që në përfaqësuar Komision Qendror të Zgjedhjeve e kanë gatishmërinë dhe vullnetin që të kemë një reformë mirëfillt në fushën e zgjedhjeve. Mirë po, sidomos, unë nuk e di se a do të ndodhë ajo, sepse është jashtë autorizimeve të mia, po them është e pashmangshme, imediate dhe shumë e nevojshme që një herë për gjithmonë të marrë fund numërimi i fletvotimeve në vendvotim. Tashti a e gjojnë mënyrën që të nënshtrojmë një reforme plot apo parciale ajo në nivelin politik. Duke qenë se përbërja KQZ-s është politike dhe ju jeni të deleguar aty nga subjektet politike, ju a thoni këtë
partive tuaja politike që duhet ndodhë kjo. Pikërisht e thash edhe më herët të thamë gjithë anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë një vullnet që është e pashmangshme që ne të shkojmë në reforma zgjedhore ndodh në vitin ardhshëm. Ne kemi pas disa tentativa, mirë po asnjëherë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk është trajtuar ashtu siç duhet trajtohet si organ implementues i ligjit. Do thonë inkludu disa komisione parlamentare ka pas nisma për me pas reformë zgjedhore, mirë po KQZ ju kalon një rol dytësor. Do thonë nuk janë marrë parasysh sfidat në cilat Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka hodhur gjatë organizimit të zgjedhjeve të mëhershme, cilat kanë qenë ato sfidat përveç lista votuese, trajnimi, votimi jashtë vendit e kodion mos timi rënd. Do thonë përveç reformës që është nevojë imediate me ndonjë reformë zgjedhore, është më rëndësishme që edhe KQZ të japet rol më shumë rol në këtë reformë edhe në mënyrë që njëherë për gjithmonë të kem një ligj i cili është i qëndrueshëm dhe që është konforme praktika dhe provave më të mira të ligjeve dhe të shteteve perëndimore. A mund të bëj KQZ-ja me këtë përbërje çfarë ka për thënie politike në përjashtim të kryetarës së KQZ-s, shtyqje më të madhe që ndodh reforma? Në fakt, çështja e reformës do të jetë si të themi, një nevojë në thirrje e përgjithshme shoqërore. Domethënë në Kosovë ka pasur përpjekje të vazhdueshme për me përdor kënse reformën zgjedhore për të akomoduar interesa të caktuara politike të partive të caktuara apo edhe të individëve politikanë individualisht. Domethënë reforma duhet të jetë një nevojë që vlerësohet nga shoqënia që involvohet, shoqënia civile, subjekte politike kështu me radhë. Në përpjekjen për reformë zgjedhore në vitin 2013-2015 do të thoja, në legislaturën paraprake, jo këtë të fundit, kjo është adresuar kjo çështja e numërimit votave. Madje si amandament i veçantë më kujtohet lëvizja vendosje kishte dhënë dhe ishte miratuar në lexim të parë. Për fat keq ligji kishte përfunduar vetëm në lexim të parë dhe nuk kishte miratuar përfundimisht dhe asnjëherë nuk e gjeti zgjidhjen. Por e vërteta është se nuk është veç aspekti i numërimit votave, se themi aspekti Pola për çështje teknike që po zgjasin procesin. Ne kemi edhe probleme me listën e votuesve në Kosovë, e cila duhet të adresohet një herë për gjithmonë, domethënë kemi më shumë votues se sa banor. Kemi më shumë votues se më shumë banor. Sado që kjo është e shpjegueshme në një aspekt, po adresa të pasakta të votuesve e kështu me radhë, domethënë ka shumë çështje. Por personalisht mendoj që edhe brenda këtij ligjit aktual ka pas hapësirë ligjore për një organizim dhe një administrim më adekuat. Në rastin e numërimit votave, angazhimi i ekipeve të numërimit do ta shmangte, si do themi, mos përputhjen dhe do të kishim më pak ose fare do të kishim rinumërime në QNR. Sfidat për ju do të vazhdojnë sepse do të merreni me rinumërim, po do t'ju pyes ju të dyve se cila ka qenë sfida kryesore për ju, zoti Vizhaj, gjatë këtij procesi zgjedhor. KQZ-ja këtë vit ka pas sfidë organizimin në dy parzele në njëjtin vit. Do të thonë kemi pas zgjedhjet parakohshme parlamentare dhe akoma pa përfunduar procesi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare me hi në organizimin e zgjedhjeve të rregullta lokale. Po megjithatë, mendoj që ja kemi dalë mirë, kemi pas raport të vlerësimit të vëzhguesës Bashkimit Evropian të shoqërisë civile, media, si dhe të partive politike që e kanë vlerësuar qoftë zgjedhjet parlamentare, qoftë lokale të pjesën e deri tash që KQZ-ja ka kryer punën e vet, nuk them as mirë, po ka kryer punën e vet. Besoj dhe shpresoj që edhe kjo pjesa që ka me, qoftë rundi 2, qoftë kjo pjesa e rinumërimit të këtyre kotive do të shkojë ashtu siç është paraport, mos shkojë gjatë shumë në mënyrë që na të kemi rezultatin perëndimtar sa më shpejt. Kjo puna jon, këtë puna e bëjmë. Një gjë të përfundosht më thonë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i Republikës Kosovës është i specializuar në organizim zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Siç këto situata neve nuk na nxojnë, zakonisht neve nuk na nxojnë pa përgatitur dhe nuk i lodhemi punës. Mirë, ju pyeta për sfidën sepse sfida edhe për ne si media, por edhe për qytetarët është fushata 30 ditë për zgjedhje komunale, për zgjedhje lokale. A mund të shkurtohet kjo fushata, ka disponim? Do të rrestemi shumë shkurt sepse jemi fare fund. Megjithatë, duhet të angazhohemi që të përmirësojmë cilësinë e shërbimeve. Ne kemi pas, si të themi, numër të vogël të votuesve jashtë vendit në këto zgjedhje, kemi pas vështirësinë e informimit publik të votuesve dhe në edukim, kemi aspektet problematike me listën e votuesve e kështu me radhë. Ka qenë sfidë po ashtu edhe administrimi i procesit zgjedhor në komunat veriore të Kosovës, e dimi që atje ka pas presione të vazhdueshme. Te fushata tash kjo është çështje më tepër se themi e ka përcen përgjegjësitë e KQZ-s, madje edhe nuk e involvon KQZ-n. KQZ-ja në periudhën 30 ditëshe nuk ka fare asnjë përfshirje. Ajo është aktiviteti i partive politike, mbase mund të jetë diskutueshme,
sidomos për zgjedhje lokale kur kemi 2 raunde, po ju përket partive politike që ta diskutojnë dhe ta vlerësojnë se është apo s'është e nevojshme. Personalisht më duket në zgjedhjet lokale e gjatë, sidomos kur e kemi edhe raundin e dytë dhe fushatën e raundit dytë. Për zgjedhje parlamentare personalisht mendoj që duhet të jetë 30 ditë, do të ketë kohë për me plasuar dhe me prezantuar programin dhe konceptin si subjekt politik. Faleminderit në ditë plot angazhime që kishit qerët këtu. Faleminderit zoti Viçaj, faleminderit zoti Rustin. Faleminderit zoti Ametaj. Shikues nderuar, kjo ishte pjesa e parë e Imazhit. Biseduam për sfidat e procesit zgjedhor me zyrtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të Qendrës së Numërimit të Rezultateve. Do të ketë marketing, pas marketingut siç ju paralajmërova, në këtë studio është ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar zoti Rory O'Connell me 2 bursiste të cilat kanë shkuar në Mbretërinë e Bashkuar për të bërë master. Qëndroni me ne.